Në rëma që ku e shikujes të ndërruar, jemi së bashku në takimin me informacionin për të njërë me shqyllimet më kërësore të ditës. Presidenti Serb Aleksandar Vucic nuk do të marrë pjesë në samitin e tiranës me 6 djetor shkak për plasjet me Kosovën. Shqipëria dhe mbretëria e bashkuar diskutojnë planet për jadvesimin e shpeta, azilantë dhe angazhimin e përmjet kërëministrit e dirama dhe rishisu nak gjatë një bisede telefonika. Për herë të parë në 27 vite një president Gjerman viziton Shqipërin Frank Waltershtenmajer deklaron në Tiran se ardhme e vëndit është në bashkimin e Europian. Në Prishtin protestohet kundër dhunës dhe vrasjes e grave. Qytetarët kërkojnë bajtin e përgjithsive politike për vrasjen e një gruaje për para maternitetit në Prishtin. Njemi me gjërësisht me zhvillimet e fundit. Aleksandr Vucic njofton se nuk do të marrë pjesë në samitin e tiranës që zhvillot më 6 djetor. A i kundërshton e mërimin e një serbi si minister të qeverisë Kosovës dhe reagimin e but që si pas po mban bashkimi e Europian. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić nuk do të marrë pjesë në samitin e Ballkanit Perëndimor me Bashkimin Evropian që zhvillohet në Tiranë më 6 dhjetor. Vučić ka përdorur emërimin e një serbi si ministër të Kosovës si shkakun për të refuzuar pjesëmarrje në samitin ku Mikpritës do të jetë kryeministri Edi Rama. Askush nga Serbia nuk do të jetë në Tiranë më 6 dhjetor, ka deklaruar presidenti serb duke akuzuar Bashkimin Evropian për reagim të butë ndaj emërimit të Nenad Rašić në postin e Ministrit për këthim dhe komunitete në qeverin e Kosovës. Rashic zëvëndësoj në këto pozitë Serbin Goran Rakit, i dorheqër nga qeveria pas krizës për konvertimin e targave në verit të vëndit. Si pas votit, Rashic nuk e ka besimin e asnjë serbi të Kosovës, por vetëm besimin e Kryeministri Talbin Kurti. Në Tiran, përveç lidereve të 27 vëndeve antare të bashkimit e Europian dhe kryetarve të institucionove të Unionit, pjesë marës janë prashiguar të jenë dretuesi të Kosovës, Serbis, Macedonisë të Veriut, Mali të Zidhe, Bosnjerë Zegovinës. Pasoja të luftës në Ukrajin, siguria kibernetike e ja, perspektiva europiane janë të këto disa nga temat kryesore që pritet të diskutohet në samitin e gjesh djetorit mes liderve të bashkimit e Europian dhe Balkanit përëndimor, samit që zhvillohet në Tiran. Në gjesh djetor, Tirana do tjetë kreqendre e Europos, pasi për herë të parë në rajon zhvillohet samiti B.E. Balkani përëndimor. Në agjinde e publikuar nga Komisioni Europian, theksohet se ky samit është një mundësi për të rikonfirmuar rëndësinë kyçe të partneritetit strategjik midis BE-së dhe Ballkanit Perëndimor, një rajon që ka një perspektivë të qartë Temat të BE-së. Temat kryesore të diskutimit do të jenë pasuja e agresionit rus kundër Ukrainës, intensifikimi i angazhimit politik, përforcimi i sigurisë, ndërtimi i qendrueshmërisë në ndërhyrjeve të huaja, lufta kundër terrorizmit dhe krimit të organizuar. Lidera do diskutojnë se si të trajtojnë efektet e luftës në bi energjinë, sigurin u shimorën në Balkanin përëndimor, por dhe mënyrat e thelimit të angazhimit politik me një fokus vë të vëçant të këtë rinjtë. Ndër të tjera do të diskutojnë qështet e sigurisë e mbrojtjes, duke përfshirë për mjërësimin e sigurisë kibernetike, si të forcohet bashkëpunimi kunder terrorizmit dhe parandalimi i radikalizmit. Programi zyrtar i samitit është, në orën 10.15 është parashikuar në bëritja delegacioneve, në orën 11.00 do të ketë takime e diskutime, në orën 11.25 është fotoja familjare, në orën 12.15 sesioni plenar dhe drekpune, ndërsa në orën 14.30 minuta është parashikuar konferenca për mediat. Tirana më gjështë djetor do tjetë në masat të forta sigurie, takimi ardhë shëmë i liderët Balkanit përëndimor do tjetë në 23 qërëshor në Bruxelles. Policia njoftoj sot përfajtësuesit e partizë demokratike se zhvillimi të ubimit para Krye Ministrist nuk do tjetë i mundur me 6 tjetë orë, por Sali Berisha deklaroj se opozita nuk do të tërhiqet nga plani i saj. Ku do të zhvillohet protesta e opozitës më gjasht djetor? Kjo është dilema kryesore e politikës shqiptare në ditet e fundit. Partia Demokratike ka njoftuar se qytetarët më gjasht djetor do të grumbullohen sërish për para kryeministris. Por këtë të ende, drejtuesit e policis i komunikuan për të partiz demokratike që zhvillimi i protestës në atë pjesë të bulevardit nuk do të t'jeti mundur për shkak të samitit bë e Balkani përëndimor. Kemi kërkuar për para shumë ditësh një protest opozitës datën gjasht në orën 12 Bulevardin të shmorë të kombit, një kërkes e cila nuk në është platsuar, sepse duan të ndryshojnë vendodhen. Argumentimi të tërë është që zona ku në duhet të bëjmë protestën është pjesë e perimetrit sigurisë të kërkuar nga partnerët. Por asë këj paralemërimi fundit i policisë, nuk e stepi sa liberishën, që shpreu vendosëmërin për protestën e gjashtë djetorit. Liderët e Europian nuk janë si e dirama, Lidert Europian janë lider të zgjedhur me votën e lirë qëtarve tyre dhe të e din se votë e lirë, nga votë e lirë, buronë shteti ligjor, lirit dhe drejtate qëtarve. Asti ke që kuptim. Gjithë shka është në dorë të protestuosve dhe të organizatorve. Ato do të, do të vendosen in situ, por ne bulevardin nuk e lëshojnë. Tubimin e 6 djetorit e komentoj dhe Kryministri Rama që deklaroj se nuk do të negociohet as një standart sigurie për zhvillimin e samitit. Përsa i përket masave të sigurisë, ato nuk negociohen me as këndës, janë masave të sigurie që vendosën bazuar në të gjithë standardet dhe regulat e, e vendosura nga vetë Komisioni Këshili Europian që kudo ku zhjullën e kanë masa standarde, që këto nuk janë qështje opinionesh, nuk janë qështje mendimesh, nuk janë qështje diskutimesh. Në protestën e opozitës me 6 djetor kanë konfirmuar pjesmarjen disa nga partit aleate të partiz demokratike, por duke theksuar se do të dalin në shesh kundrë qeveris dhe jo kundrë zhvillimit të samitit. Priedi Rama zhvilloj pas ditën e sajntës bise telefonike me homologun britanik Rishi Sunak me të cilin rrët akord për një plan që do të mbjull hapsirat të cilat parandalojnë këthimin e shpet të azilantëve të refuzuar. Betëria e bashkuar dhe Shqipëria do të punojnë së bashku për të trajtuar migracionin ilegal. Krye Ministri Britanik, Rishi Shunak, zhvilloj të ejnë të një biset telefonike me homologun Shqiptar e Dirama, me të cilin vlerësoj kontributin pozitiv të komunitetit Shqiptar që jeton në Britani. Shunak kërkoj gjithashtu më shumë bashkëpunim për të frenuar emigrantët e pajlishëm, por edhe për të luftuar krimin e organizuar, në njoftimin e Downing Street, thuet. Ata diskutuan planet për të rritur bashkëpunimin, të adresojnë sfidat e përbashkëta përfshirën bëlljen e hapsirave që po parandalojnë këthimin e shpejta zilë kërkuezve të refuzuar. Kreministri Shunak dhe Kreministri Rama shprejnë nga dishmërin të bashkëpunojnë së bashku, për të trajtuar këtë qështje dhe për të theluar mardhënje në gjerë mbretëri e bashkuar Shqipëri. Mardhënja e gjatë dhe partneriteti në gusht mes dy vendeve ishte gjithashtu në fokus të bisedës, gjatë të cilës liderët u angazhuan për të forcuar bashkëpunimin në trekti, investime, mbrojtje, përfshirë sigurin kibernetike. Londra kërkon të përfshirë Shqipërinë në të ashtuquaj të rëndis të bardhë, që ka do të mundësonte një refuzim të shpet të kërkesave për azil të shqiptarve dhe ria dhe e me një hershëm të tyre. Vetëm në nëndë muajt e partë të këti viti, mbi një shqiptar hynë në Britaninë e madhe me gomone. Mështetja e shqipërisë në rrugën e Europian dhe nëzitin në e bashkëpunimit ekonomik brënda vendit, ishtë dy mesajshet kërësore që presidenti Gjerman Frank Walter Stenmajer dha gjatë vizitës të ti në vëndin tonë. Presidenti Gjerman u prit nga kreu i shtetit Shqiptar Bajram Bega dhe kreu Ministri Dirama në rësambajti një fjalim edhe në Parlamentin Shqiptar. Për herë të parë pas 27 vitesh, një president Gjerman vizitoj Shqipërin. Presidenti Frank Walter Steinmeier u prit në ambjendet e presidencës nga kreu i shtetit shqiptar Bajram Begaj në një ceremoni zyrtare, dërsa në përfundim të takimit, vuri theksin të këmbështetja që Gjermania do t'i apë vendit tonë në rrugën drejt bashkimit e Europian. Do vazhdojmë t'ju mbështesim për gëzimet e mija për këtë dhe unë shpresoj që shumë shpejt Shqipëria të bëhet pjesë e bashkimit e Europian. Mendoj që suksesi në këtë drejtim do të ishte në interesin ton të përbashkët. Ratifikimi dhe zbatimi i marveshjeve do të shkurtoj distancat me tregjet e bashkimit evropian, duke është ndërrua rajonin për të bërat të më konkurues. Vitin e ardhshëm në rajon do zhvillohet samiti procesit të Berlinit. Gjermania do vazhdoj të jetë në kratë të Shqipëris. Ndërsa kreu i shtetit shqiptar Bajram Begaj, vlerësoj kontributin e Gjermanis në rrugën e Shqipëris drejt bashkimit e Europian për mes procesit të Berlinit, duke theksuar se Open Balkan nuk është një nismë që e sfidon këtë proces. Procesi Berlinit nga në qeverisë është marë serëzisht dhe ka pranuar që vidin tjetër të jetë samiti procesit Berlinit të zhvillot në Tiran, kjo të regon që, që qeveria shqiptare është e angazhuar, pos ashtu dhe për Balkanën e Hapur, i cili për mendimin tim është një proces integral, i mirë pranuar për faktin që Shqipëria gjithmonë ka qenë pjesë e dialogut, pjesë e alantë, për pjesë e organizme rajonale. Pas takimit me homologun e ti Shqiptar, presidenti Gjerman bajti fjallën e ti edhe në parlament, Ligjëvën Shqiptar u kërkuj më shumë bashkëpunim, opozit dhe qeveri për të garantuar rrugën drejt bashkimit Europian. Punoni së bashku, opozit dhe qeveri, rruga drejt bëhes ja vlem për këtë bashkëpunim. Ju po shkoni drejt andarsimit në kushtet të vështira. Sulmi e Rusis në Ukrajin ka zhytur Evropën në kriz ekonomike. Shqiprine ka goditur rritja e qmimit të karburanteve dhe energjis. Ju falenderoj për pranimin e shumë refugjatve. Gjatë fjallës së ti në kuvend, shtajnë me i rvurje dhe theksin të kreforma në drejtësi, ku tha se duhet të qojt për para këj proces. Gjermania është partneri 4 të trektarë për Shqipërinë. Eksportet janë dyfishuar në 5 vitet e fundit, si kunder edhe interesi për të investuar. Shqipëria mërë gjdo vit nga Gjermania, ushqime, metale, lën minerale dhe artikuj lëkure, ndërko dërgon atje regullisht materiale ndërtimi lën djegse dhe tekstile. Eksportet në vlerë janë dyfishuar 5 vitet e fundit, duke arritur në 172 milion euro, ndërsa importet kanë ruajtur një vlerë të qëndrueshme për të rritur në vitin 2021 në 470 milion euro. Me këto shifra, Gjermania është partneri i 4 trektarë dhe përbën 6.5% të gjithë vëllimit të shkëmbimit të malërave. Nga anë atjetër, edhe investimi i kompanive me logo Gjermane zë një vend të rëndësishëm për zhvillimin e ekonomisë, dhe punësimit në Shqipëri. Sot janë 22 kompani që operojnë në vendin tonë në fushën e industrisë, automotive, materialeve të ndërtimi dhe energjisë. Gjermania ofron kontrata pune për mirë qytetarë shqiptarë të cilët janë zhvendosur atje përkosisht ose për një periud dhe afadgjate. Ka filluar këtë të ejnë të detyren si ambasadori i Osobes në vëndin tonë Guido de Santi, sa është diplomat karriere i Ministrisë e Jashme të Italisë, dhe para se të mërë të detyren si ambasadori i Osobes, ka shërbjuar si zëvëndës ambasador në ambasadën e Italisë në Moskë. Jam i lumë të urti për shtatëm dhe t'i bashkojmë presidencës në Shqipëri dhe të qoj për para, mardhënjet me vëndin pritës, thuet në reagimin e tje. E cimë në të tjera zhvillime, qeveria ka vendosur të shpërblej pensionistët dhe familjet me ndime ekonomike edhe këtë vit. Bonusi prej 5.000 lekës do të ndahet për gjatë gjithë muajt djetarë. Pensionistët do të marrin shpërblim në vlerën e 5.000 lekëve këtë muaj. Lajmin e bënd të ditur kërë ministri në, në daljen e ti për sfimosis së vendimit në mbledhjen e shëveris. Nga dita e nesëme do të filloj lëvrimi i bonusit të fundvitit për të gjithë 695.101 pensionist, prej 5.000 legë është reja, edhe pse kemi pasur vëshqësi të posaq me këtë vit. Bonusi fund vitit jebet për disa vit në këtë shumë, por risi e këti vit do tjetë shpërblimi për të moshuarit që marim pensione invaliditeti. Edhe për 66.000 të tjerë të kategorisë pensionistë që kanë pensione i validiteti, dhe të akordojmë dhe plus 6.000 lek të tjera, pra të reja, që shkojnë 110.000 lek të vjetra për këta pensionistë. Me vendim që vërje e bonusin e fund vitit, dhe të apërfitojnë dhe familjet me ndime ekonomike, dërsa shumë e përgjithshme që do të meret nga budgjeti, logaritet të jetë 4.3 miljard lek. Spak dhe gjukata e posacme kanë vendosur të ndalojnë publikimin e akteve nga dosjet e laboratorit të fjerit, ku do të ndzire sasia prej 430 kg kokain të trafikuar me ple organik nga Kolumbia. Euro News Albania në respektim të vendimit e organeve të drejtësis, si lë detajet e operacionit të koduar konsistenca të cilat nuk sënojnë sekretin hetimor. Analizat nga qëndra e kriminalistikës në Malin e Zi ka zbuluar se një palet me 30 thas me ple organik që usollën në frakull të firit, kishin në brendësi rrëth 18 kg kokain të pastër. Porosia e Zenel Cervanakut të unis me kontener nga porti Buenaventura në Kolumbi, me anije Monte Cervino, për të kaluar transit në Pire dhe më pas në portin bar të Malit të Zi. Në përgjimet dhe vëzhgjimet e spak në bashkëpunim me policin e shtetit, 10 personat e arestuar dalin në rolet ndryshme. Ata flasin për shqetsimin lidhur me vonesen për nëzjerje e plehut nga porti barë në malin e zi dhe për plotësimin e dokumentacionit komunikojnë me persona në Kolumbi në përmjet i mejleve. Në biseda po ashtu të kryohet bindja se për filtrimin e kokainës nga plehu priteshin dy kimistë kolumbian, edhe pse spak, ka rritur të identifikoj vetëm njërin për tyre i shpalur në kërkim. Samir Rosales Rodriguez ka fluturuar nga Athina në Podgoritës ditën kur kontejnerin bëriti nga Pireu në portin barë, që ka ngritur dyshimet, sa i ka shoshuruar nga rkesën nga vendi originës deri në destinacionin final. Kolumbiani dyshojt të këtë hyri legalisht në Shqipëri pasin në fillim të nëntorit, a i është vëzhguar në frakull të madhe kumbahit droga, i shoshuruar nga Redion Meshi, Bedar Matoshi e Julian Malaj të akuzuarit që fashin shqecime dhe se mali mund t'i grabitej, ndaj për këtë kishin lën qenin zidhur, madje nga përgjime del se një herë është shëluar në ajër më armë zjari. Shqecim për ta kanë qenë edhe reshet e shiut, duke u kujdesur që plehu organik ku gjendi kokaina të mbulohe mirë me plasmas dhe të ruhe i si sytë e balit. Përgjimet mes Denilson që dhe të fejua rësë ti e Engi Ferhatit, tregojnë se nga puna me financuesin Nikolin Gjolena, i thirur nga ta me nofkat lushi apo lushnjari, Do të fitohoj në total 7 ose 8 milion euro, ndërsa të rind besonin sa do të merdin 500.000 euro. Qifti bën plane që pas kësaj punët të blenjë shtëpi, por flasin edhe për blerin e automjeteve, si Range Rover apo Smart. Po ashtu nga hetimet me metoda speciale, del se katër thas me ple i ka marrë një person që i kishtë ndimuar gjatë procedurave të transportimit, i cili nuk ishte djeni që në tok ishte drogë dhe i donë të përullinë. Por mes shakave, të akuzuarit shpresojnë që në këto thas të mosket kokainë pasi personi që i mori do ngordhi gjithë kopshtin. Si pas të dhënave në Kolumbi në prill të këti viti, është tentuar të trafikohet në të njëtën mënyrë me pleo organik një sasi për gati 1.2 ton kokaine në Europë, por që ishte zbuluar nga autoritetet vendase. I vajt së mbetet një nga sfitat e shekullit. 80 të rastet të reja janë registruar vetëm këtë vit në vondin tonë. Grup mosha më me prekur nga këtë virus dhe kje janë mosha 15 dhe në 35 vjeqë, por nëse infektimi kapet në ko, mund të trajtohet. Grup mosha nga 15 dhe në 35 vjeqë janë më të riskuar të preken nga së mundjet seksualisht të transmituashme. Të rinë kanë një informacion universal të përgjithshme, kanë të mirë, statistika të tregojnë një gjokë tjilë dhe studimet, por mënyrën se si si dhe të më pas të rinjt në teren, të rentë, të regojnë që jo, sepse duke patur që 95% të rasteve të transmitimit hivit janë në përmjet transmitimit në përmjet rrugve seksuale, pra mardhaneve seksuale të pambrojtura, kjo du të thotë që përmërsisht informacionin që kanë, praktikimi një mardhane seksuale të pambrojtur nuk reflekton uh, mësëmiri atë që ata duhet cilën. Trajtimi i vënuar qonë në një përkesim të gjëndjes shëndetsore, madje dheri në humbjen e jetës. Kemi fatalitete, sigurisht, për shkak se shumitës në rraseve identifikohen kur shkojnë në, në stadet vonshme, pra pranë që se u tësë, dhe kjo të regon që risku të tyre për të pasu fatalitet mund tjeti lartë. Specialisti i shëndetit publik këshilon më tej për dorimin e masave mbrojtëse. Dikush që ka kryer si edhe shëndetsore të, rezik, të rezikshme, për mbartjen dhe për prekin nga virusi hiv duhet të testohen. E dyta është që e, të mbrohen sa më shumë nëpërmjet metodave moderne kontraceptive, në këtë rast përdorimi i kondomit ose prezervativit në gjuhën popullore. Një dhjetor i shërben si një ditë reflektimi dhe ndërgjegjësimi për të ndihmuar njerëzit e prekur nga virusi HIV, por edhe për t'u angazhuar në luftën kundër përhapjes së mëtejshme të kësaj sëmundjev dhe kjeprurse. E cim në zhvillimet të tjera në Prishtinu protestua kunder vrasjes e grave, duke marrë shkas nga rasti i fundit ku një grua shtatë zëmë, u vranga i shburi saj në borin e maternitetit. Me thirjet shteti i ka duart me gjak, poshtë policia e gjyqësia patriarkale, qindra protestues marshua në rrugët e Prishtinës. Ndalesa e parisht e Ministria e Drejtësis dhe Institucionet e Drejtësis dhe Policis, ku nëse cilën prej tyre, u la kërkesa që vrasja e grave të trajtohet si urgjens kombëtare. Marsh si përfundoj për para ndërtesë së qeveris, ku protestuesit bën përgjegjës shtetin për vrasjën e Hamide Magashit. Hamidja, uvran nga Sokoli dhe nga shteti, i cili po i lëgrat, pa siguri, pa mbrojtje, edhe kur ato marrë në guzimin të kërkojnë atë. Protestuësit kërkuan që kjë fenomen që kërcenon jetën e grave që do ditë të ndalet nga autoritetet. Jemi mbledhur këtu për të kundërshtuar faktin se jeta jonë në Kosovë është duke u përë qdo her e më fadurushme nga dhuna, më e pasigurt e më e frekshme. Kësaj duhet i vi funde. Gjatë fjelimit, dikush le një material të ndezur për para ndërtesës së qeveris, material që u fik nga forcët e rendit, të kësa protesta unë byllë pa pranin e ndo një incidenti. Presidenti Joe Biden dhe Emmanuel Macron i kanë mëshuar nevojës për një bashkëpunim të fort kundër Rusisë së Vladimir Putin, por sa e takon të qështjevit të tjera, ata duket se si nuk kanë rëndë dakord. Me Medalimet të thella, për rëndësi është që janë miqë për balë Rusi së Putin, presidenti Amerikan Joe Biden priti homologun francez Emmanuel Macron në shtëpin e bardhë. Biden e vuritheksin tek aleansa historike me Fransen dhe nëmvizoi vlera demokratike dhe respektin për të drejtat e njëriut që bashkojnë të dy vendet në kontrast më agresionin Rusë në Ukrajin. As allies in NATO... Si aleat në NATO, bashkë me bashkimin Evropian dhe partnerët e grupimit G7, Franca dhe shtetet e bashkuara po i bëjnë ball ambicieve pushtuese të Putin dhe luftës brutale të tij në Ukrainë, që ka tërmuar paqen në kontinentin evropian. Shattered peace on the continent Por presidenti francez ripërsëriti synimet e tij. Tani, tha ai, duhet të jemi shumë më shumë se miq. Face au retour de la guerre sur le sol européen. Dhe sa lufta në tokën evropiane është kthyer nga agresioni i Rusisë në Ukrainë dhe me krizat e shumta, me të cilat përballen shoqërit tona, duhet të bëhemi edhe një herë vëllezër në armë. Dë liderët po festojnë së bashku mbi 200 vjetë miqësi mes Washingtonit dhe Parisit. Me gjitha të, bra paskenave mes shteteve të bashkuara dhe Evropës është përplasja për subvencionet amerikane për energjin e gjelbër që po përçan partneritetin. Një gjytes në Francë ka rënë prej ndotjes nga mbetjet industriale kancerogene të detyruar të braktisin shtëpin, disa nga banorët e kancuar këtë qështjen në gjukat e cila për e trajtojnë si një genocid ekologjik. Rezi La Faren është një qytetë rrethuar nga kodra dhe pyet pranë qytetit të tretë më të madh të Francës, Lyonit. Ai është gjithashtu një qendër e një betaje gjyqësore për ndotjen, të cilën gjykatat franceze po e cilësojnë si procesi i parë për gjenocid ekologjik. Odre i bleu një apartament modern në këtë zonë. Ajo ranë në dashuri me njëherë, për ditë shka nuk shkoj si pas planeve. Voilà, se si me ma mizon. Kjo është topia ime ku nuk jetoj më, e kam braktisur bëhen 2 vjetë në janar. Odre u detyrua të largohi për shkak të nivelit të lartë të lëndëve kimike. Këtu në dhomën kryesore u konstatuan 8.128 mikrogram trikloretilen për meter kub, është 815 her më e lartë se norma. Kë substancë është një solucion industriali zakonshëm, por kancerogen. Ajo është e përdoru për të pastruar vendin kundodhet, apartamenti i odri. Të haruar për dekada, mbetjet e kontaminuara të një lavanterie të vjetër industriale janë këthyrë në tërë teritorin. Një zonë një shindustriale e Francës e këthyrë në një zonë të banuar, pa u pastruar. Se si mund të të ndothë, kjo është pyetje që kam parashtruar të gjithë, edhe që kata po e trajton si rastin e partë të një gjenocidi ekologjikë. Polemika e të shumë ta ka shkaktuar në Belgjik një ankand me kafka të viktimave të epokës koloniale. Reagimi aktivistëve që e kanë cilësuar nismën të pa falçme ka detyruar shtëpi në ankandeve të anulojata. Debate të shumëta ka shkaktuar në Belgjik një ankand me kafka njëriu të epokës koloniale. Shtëpia ankandeve vander kindere. E bërë një oftimi në internet dhe shkaktuar një vajla që të madhe kritika sa që kafka të uhoqënë. Unë ete dans la legalité. Mais... Ne po vepron brinda ligjit, por është edhe anë njërzore që lua një rol kyç, dhe që është arsyeja përse shumë njërës reaguan në Twitter duke thënë, si mund të shis një kafka njëri ju. Një lapsus i pa falqëm është konsideruar nga grupet që denoncojnë abuzimet e epokës koloniale dhe që kanë përmbytur rrjede sociale me kritika. Êshtë një shitje skandaloze, po shiten kafkat e viktimave të kolonializmit. Kjo ankand i vreta ta për her të dytë. Kjo bjendesh me trendin aktual të politikës belge, ka edhe nga ata që besojnë se ka ardhur koha që kjo të qështje të trajtohet ligjërisht. Kemi hyrë në një epokë thuaj se një shekullore pendese. Mendoj se është koha për një korniz ligjore për t'i dënë zgjide për kësaj qështje Pak dihet për historinë e këtyre kafkave për të shënimeve që mbajnë. Ato janë mbetjet e epokës së errët koloniale që një shekull më vonë Belgjika po përpiqet të ndryshojë. Kalem në zhvillimet sportive, gjdo ditë në Katar, u zëtojnë më shumë se 500 avion me tifos. Interesi për kupën e botës ka bërë që kështet të ndjej edhe pasoja të rritjes në notjes. Para njësjes së kupës së botës në futbol, Katar i kishtë dhe në garanci se nuk do të i kalohet nivelin dotjes por shifrat e para për turne unë flasim për të tjera të dhëna. Në një dit në Doha, kry qytetin e Katarit, Registrohen më shumë se 500 fluturime, 90% e tyre janë charter për tifozët që duhet të ndjekin ndeshjet e ekipeve komtare. Vetëm në Dubai, gjdo ditu dhe për në Doha më shumë se 120 avion pasajgjerës të kapaciteteve të më dha. Parashikimet e ekspertëve ambientalistë ishin se gjatë turneut, fluturime do të shkarkoni në ajer 6 dheri në 8.000 ton dioksid karboni. Rritja dheri në 500 fluturime, pritet të qoj edhe më lartë nivelin e ndotjes në Katar. Ekspertët thonë se stadiumet janë vendosur afer njëri njëri tjetrit dhe kjo bënd që fluturimet të jenë më të shpeshta në pak qytete duke shkaktuar në dotje më të madhe. Kupa e botës pritet në ndishet nga 1.2 milion vizitorë në stadiume. Katari ka vetëm 30.000 dhoma hoteli, 80% e tyre ishim prenotuar disa muaj pare se të njështë kampionati botror. Për të zgjidhur situatën janë hapur vila, apartamente dhe zonat të veçanta, por sërish kërkesa e tifozve mbetet e lartë. Kështë e gjitha për këta apsi informative në Euronews Albania, ndërko Juri kujtoj se për lajmet më të fundit nga vëndi, rajoni dhe bota, mund të shkarkoni aplikacionin në Euronews Pikal në App Store dhe Google Play. Bashkëndajmi këtëm i Rëpafsha.